Në fund të kësaj pike, shtohet një paragraf me këtë përmbajtje: taksat për ambalazhet e prodhuar nga reciklimi i qelçit të gjeneruar në vend caktohet në masën 1 lek për kilogram, me kusht që subjekti ta provojë këtë fakt me anë të kartës teknologjike të prodhimit. Dini 2 pro kundër arsenim miratohet. Ministria e Financave është rrëzuar edhe nga Komisioni Veprimtarive Prodhuese, ku në unanimitet deputetët kanë vendosur që mbetjet që krijohen në territorin shqiptar dhe shkojnë për qëllim riciklimi të kenë taksën doganore 1 lek për kilogram. Ky propozim erdhi nga deputeti Besnik Baraj, si për qelçin, ashtu edhe për lëndët plastike. Kanë marrë grupet e interesit takim me përfaqësues të FMN-s. Në parim nuk ka ndonjë problem, ama paraqisim me shkrim. Pa pastërtia e jashtëzakonshme të shpërndara në gjithë territorin shqiptar, është vërtet kritike në Shqipëri dhe ne duhet gjejmë ca mekanizma ekonomik për t'i nxitur, për të bëjmë të interesuar grupet e interesit. Dhe një lloj këmbgulje nga ana juaj, jo një lloj, si thuash, inferioriteti, unë nuk arrita justifikoj. FMN-ja nuk dakord son me grupet e biznesit për reduktime apo rritje të taksave. Përfaqësuesit e financave, unë nuk kam një dakordsi për të dhënë një pohim. Përgjigje e përfaqësuesit së Ministrisë së Financave ka rënduar situatën. Deputeti Sadri Abazi tha se në fund ai që vendos për taksat është parlamenti dhe jo ministria. Zonja duhet na thotë ne sa janë tardhat e vitit kaluar, me qenë se nuk dakord soka kjo mendimet e deputetëve që japin këtu. Në që fëse ka ardhur këtu të dakordsohet me deputetet, ose të mos dakordsohet, atëherë me dali për jashtë të marrë vendimet vetë, jo deputetet. A është bërë një kalkulim me disë sa kushton të mos riciklohen me faktin që na u redu tokan të ardhurat në bugjetin e shtetit në lidhje me këtë taksë? Një vit më parë, qeveria uli taksat vetëm për mbetjet të cilat kishin për qëllim riciklimin e plastikës, por deputetët thanë se pastrimi i territorit shqiptar nga plerat mund të gjejë shpëtim vetëm përmes iniciativave të mirëfillta nga ana e shtetit dhe jo me nismat e shoqërisë civile.